Ndërtimi i rrjetit të ri të ujësillë si Berat Kuçov do të reduktojë ndjeshëm humbjet që aktualisht janë në masën 71%. Kështu ka deklaruar Ministri i Transporteve dhe Infrastrukturës Edmond Haxhinasto gjatë inspektimit të punimeve që po kryen në ndërtimin e tij. Sipas Haxhinastos, ky projekt parashikon rinovimin e gjysmës së rrjetit të ujësillësit. Do të ketë një impakt jashtëzakonshëm për furnizimin e Beratit dhe të Kuçovës. Do të ketë një impakt në rritjen e cilësisë së ujit pa diskutim, por edhe në cilësisë së turizmit, sepse akoma në qytetin Muzet Beratit shohim depozita në zonat muzeale, kështu do të ketë, do besoj, një produkt jashtëzakonisht shumë pozitiv. Projekti për rikonstruktimin e rrjetit të ujësillësit është financuar nga qeveria shqiptare dhe ka vlerën prej 7.5 milionë eurove. Ky projekt synon rritjen e cilësisë së ujit të pishëm dhe shtimin e orëve me furnizim me ujë. Ndërkohë ministri ka dorëzuar sot dokumentet me inventarin e plotë të rrjetit të ujësillës kanalizimeve.